Hej Flavio, përshëndetje. Përshëndetje. Sa alarme vendos në mëngjes për të zgjuar? Kam 2 në celular dhe 3 persona që më zgjojnë. Mendimi jot i parë sapo zgjohesh? A më duhet vërtet ikë edhe sot në punë? Si i bin të ftuarit që të zgjohen kaq herët për të intervistuar? Me buzëqeshje dhe batuta dhe i them të gjithëve zakonisht një barcalet kur i telefonojnë. Cila është intervista më e bukur që ka realizuar në kafein? Intervista më e bukur që kam realizuar në kafein ka qenë në fakt me një ministër që s'ja them dot emrin se s'është më ministër. Kë personazh nuk do doje që ta ftoje më? Atë ministër. Personazhi që ti ke ndryshuar mendim pasi e ke intervistuar? Në fakt ka disa këngëtarë që kur i kam ftuar, kam parë që kanë qenë njerëz shumë të zgjuar se ç'duken. Kritika më e madhe që i bën vetes? Që do të jem edhe më fani. A ishe shpesh intervistat e tua? Jo, kam tur. Kënga jote e preferuar që e luan edhe shpesh gjatë emisionit? Ka disa dhe unë zakonisht dashurohem për një javë të tërë dhe gjem gjatë një javë çdo ditë në kafein. A të pengon puna e mëngjesit në jetën e natës? Më pengon shumë edhe mërzitëm shumë fakt se kam ndryshuar komplet ritmin im i jetës. Ç'mendim ke për showbiznin shqiptar? Është i dobët edhe mund të ishte shumë e lartë, mund të ofronte publikut shumë më tepër, duke bërë ata vetë shumë lekë edhe duke bërë punë shumë të mira. Cili mendon se është Chelsea për të qenë një gazetar i suksesshëm sot? Integritet profesional dhe mbi të gjitha një pyetje thjesht që uroj që çdo kush që bën këtë punë t'ia bëj vetes. Cili është interesi i publikut në çdo histori caktuar, në çdo intervistë, në çdo gjë që quhet media? Cili është vesti më i keq i Flavios? Shumë cigare, shumë kafe dhe pak alkol.